Mirë të dashur miq, e rinisim këtë pjesë të katërt, jemi drejt fundit, po sigurisht duke shpresuar që jeni të gjithë të mbledhur për ta festuar në mënyrën dinjitoze siç e meriton 28-29 nëntori. Mendoj që në fakt është një festë e cila pritet ende me shpresën që shqiptarët ta festojnë të gjithë të bashkuar, sepse vetëm një vit më vonë pas shpalljes së pavarësisë nga Ismail Bey Qemali, në fakt në Vlorë, në 1913 ne patëm fatin e keq që fuqit e mëdha kishin shkruar për ne, për mos ta lënë kombin shqiptar si një të vetëm, po duke shpresuar që drejtësia do të shkojë në vend dhe të gjitha kërkesat e shqiptarëve ndër shekuj tashmë do të dëgjohen në fakt. Dhe me të gjithë dëshirën e madhe që kanë në fakt shqiptarët edhe kërkesat e vazhdueshme ndër shekuj tashmë që të bashkohen dhe të jemi si një kombi vetëm, ashtu sikur se Shqipëria ka qenë, edhe për ta festuar në mënyrë unanime dhe zyrtarisht, jo vetëm me dashurinë që përcjellim për kombin shqiptar dhe për flamurin kuqezi, shpresojmë që kërkesat të merren parasysh nga Bashkimi Evropian edhe të shqyrtohet siç duhet për të gjithë padrejtësit që janë bërë ndër vite popullit shqiptar dhe trojeve që i aneksuan dhe i lanë jashtë, sikurse fatkeqësisht është edhe Kosova dhe Lidia mund ta vazhdojmë më së miri në fakt dhe rëndësinë që ka 28 nëntori në Republikën e Kosovës. Gjitha vendet e trojeve shqiptare kanë mbetur ndoshta të cenuara prej asaj kohe dhe dikush më shumë dhe dikush më pak, mirë po Kosova pati edhe fatin e keq që të ketë edhe në luftë dhe sigurisht që ne gjithmonë jemi munduar që të festojmë në mënyrë unanime të bashkuar si bashkim kombëtar që jemi, shqiptar që jemi, pavarësisht a është pavarësia Kosovës apo është e Shqipërisë, nga që ne shqiptar jemi të gjithë. Dhe mbaj mend që kryeministri Ramush Haradina në 2017 e zyrtarizoi festën e flamurit, domethënë 28 nëntorin që të festohet edhe në Kosovë si festë zyrtare. Pse jo dhe festohet edhe në vende të tjera si Maqedonia, Malizi. Maqedonia gjithashtu e feston në fakt. Po. Mënyrë shumë rigoroze, mendoj që shqiptarët e Maqedonisë në fakt janë etniciteti që na prezanton shumë dënjësisht edhe shqiptarët e Malizi gjithashtu. Të gjitha organizimet me krenarinë që përmbajnë brenda të qenurit shqiptar edhe faktin që nuk e harrojnë edhe pse historia e deshin ndryshe, i rithekson edhe njëherë vlerat që ne duam gjithmonë t'ia vëmë në dukje kësaj feste, edhe pse për masat nuk janë asnjëherë të mjaftueshme, mendoj, për ta theksuar shumë fort të gjithë vuajtjen dhe mundin që pati Shqipëria për 500 vite. Duke i marr parasysh të gjitha vuajtjet dhe përpjekjet për të drejtat shqiptarëve, nga se gjithmonë, siç e thamë, edhe kemi qenë të cenuar edhe të pushtuar nga pushtimi osman, nga pushtimi romak dhe gjithë pushtuesit të tjerë, gjithmonë jemi munduar dikur me luft, dikur me pen, dikur me shpat, dikur me laps që të triumfojmë dhe të festojmë si shqiptar të bashkuar. Si kur të thash, do të vazhdojmë me muzikë pas të gjithë interpretimit të natyrave të ndryshme, por me qëllim vetëm një që është dashuria dhe patriotizmi. Do të vazhdojmë me Ram Lahaj, që do të hapi këtë pjesë të katërt rrjedh në këngë e ligjërime. Është një këngë e Vaçazelës, daton shumë herët, po ku ka si ti është Shqipëria ime. Dhe shumë e sigurt që nuk ka asnjë vend në botë si Shqipëria jonë. Kështu që ndjekim dhe pjesën e katërt.